UBA Bank prezanton UBA Business News në Radio në Kombëtare Club FM. Club FM, Albania National Radio. UBA Business News. UBA Business News. Raporti fundit i Bankës Botërore mbi ekonominë blu pasqyron kushtet specifike të Shqipërisë dhe mundësitë që vijnë nga zhvillimi i integruar ekonomik i sektorëve detar, përfshirë krijimin e një brandi apo vizioni Blue Albania, që mund të shërbejë si një platformë për risi të ardhshme në këta sektor. UBA Business News. Komisioni Evropian ka korrigjuar ndërkohë parashikimet dhe tani pohon se rritja ekonomike gjatë vitit 2021 në 27 vendet e Bashkimit Evropian do të jetë 4.2%. Në shkurt, parashikohet një rritje ekonomike prej 3.7%, ndërsa për vitin 2022 parashikohet një rritje prej 4.4%, ndërkohë që më parë thuhej se rritja do të ishte 3.9%. Autoritetet e Brukselit tani janë shumë afër me parashikimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, i cili parashikon një rritje ekonomike në zonën e euros në nivel 4.4%. UBA Business News. UBA Business News në Radion Kombëtare Club FM. Ne në United Bank of Albania jemi partneri juaj i besueshëm në kohë të vështira, sepse ndajmë të njëjtat vlera, kuptojmë nevojat tuaja, ndjekim ëndrat tuaja. UBA Bank, eja si klient, qëndro si partner.